Drejtësia e re e cila u turbetua me të madhe nga politika, por edhe nga ndërkomtarët gjithashtu, syte e qytetarve ishin të drejtuar pikërisht nga vendimet që do tjepte drejtësia e re për zyrtar apo edhe për politikan të koruptuar, duket se nuk po funksionon ashtu si që duhet. Lapsi pikal ka arritur që të siguroj një dokument që gjyshtarët e kolegjit të posaqëm të apelimit prata të, të shkallës të dy të vetingut i dërgojnë ambasadës Amerikane. A i mbanë dhe firmën e kretares Albana Shtylla dhe i niset zonjës Michel Lakomi në zyrat e opdat, prangse ambasade. Në letrën drejtuar ambasadës përmenden nominalisht, vetëm disa raste të gjyshtarve të vetingu si Luan Daci, cili është përfshirë në i proces gjysor, dhe Arden Hajdari që është paditur penalisht në spak, por lapsifikal ka mësuar se kjo list me ankime në është me gjatë. Ata pretendojnë se këto procese kryojnë presione dhe pengojnë si dhe vënojnë punën e tyre. Ndaj, kërkojnë nga diplomatët Amerikanë që të ndërhyjnë në proceset që po zhvillohen ndaj tyre. Gjyqtarët e kolegjit shprejnë shqetsimin se kalzimet penale dhe procedimet lidhur me to, si dhe mos shurtimi apo gjukimi brënda fateve proceduriale, veçanërishti qështjeve të si për përmendura, por jo vetëm kanë vështirësuar ushtrimin e veprintaris gjusore të kolegjit, Për mëte, për i kanë vendosur ata në një presion të vazhdueshëm për kryere në funksioneve të tyre kushtetuese, duke e rezikuar në këtë mënyrë seriosisht funksionalitetin e kolegjit për jedhoj edhe të vetë procesit të vlerësimit, thuhet në letrë ndërguar ambasadës. Por, vazhdojnë e ndëmëteja ta pretendojnë edhe ndërhyrjen në proceset gjysore që po shvillohen dhe tyre. Kjo letër që të regon si mëndësin prej vasalit atyre që duhet ishin teorikisht ajka e dresis shqiptare, po ashtu edhe pretendimet që ata mos të trajtojnë njësoj si qytetarët e tjerë. Në përmjet shprejës se këti shqetsimi, kërkojmë të sjelim në vëmëndin tuaj duke respektuar plotësisht pavarsin dhe pansin në ushtrimin e dëtyrave dhe vendimarjen tuaj që gjatë procedurave për trajtimin e këture galzimeve dhe procedimeve penale nga Prokuroria e posaqme kundur korupcionit dhe krimit të organizuar apo gjatë gjukimit të tyre, në të gjitha shkallët e gjysorit për fshire dhe gjukatën e lartë të garantohen të drejtat proceduriale thuhet në letrën që është publikuar në lapsi pikal. Së pari, kjo është një dëshmi flagrante, se askush nuk ka besim se drejtësia re mund të veproj në mënyrë të pavarur dhe prandaj. Në gjithë të, të hap, kërkohet tutela amerikane. Dhe së dyti, për qëfar kërkohet kjo tutel, që spaku apo gjukata e lartë tjenë profesionale, të ndershme dhe të zbatojnë ligjin. Kjo letër kërkes me një mëndësi prej të nështruari është dëshmia më e qartë se dritesjere që u propogandua prej viter si mrekullia që do i zithë në mënyrë të pavarur që është jetë që kishtë në ngarkim, nuk mund të funksionoj pa shkopin dirigjues që shpesh është a i politikanve të lartë e nëse jo a i diplomatve kalimtar në Shqipëri.